Të njoftu me pak se si e njoftu me këtë racë. Po, për mu kënë interesant fillim veç me pas një qenë që është shumë i dashtën edhe tregu drejt edhe kënë me rëndësi që nuk ilëshën kime, që janë inteligent edhe ka një gjatësi ka gjatë. Për që ata i këto jënë shumë do t'i pare që më kam po për shtypje prej fillimit. Edhe kjo kënë kandidati perfekt. Kandidati potencial. Pra, se si li prej njerëzve që vendos me pas një qenë, me muaj një qenë në shtëpinë e tyne, me bosi pjesë të familjes, janë disa kriterë që se si li prej pronarve i kërkon, i donë. Sigurisht. Sepse kimët janë shumë të rëndësishme, mos me ilëshun shtëpi, pastaj disa përmbajnë edhe aromë, disa ndështë edhe dëmtojnë shpinë, dinë me i grisë, ashtu. Fatmirësisht nuk është ashtu që halit. Nuk është ashtu, a? Jo, dhe nuk halitet, është shumë i kujdesë, shumë rana, ka shumë respekt për prindë, nonën e dënë shumë, përsa ta është shumë i kulturu, më rana në shpi. Shumë mirë. Edhe veç përshuam që përsh duket, sepse për duket që tjetë shumë kurios, o është kurios? O tëdë, si shpeshe krejt, po dërme ditë që ka. Në bakë të se në bunë e hurë, ullu, ullu, ullu. Mu po më pëlqenë shumë, se për duket shumë i ljumë tërë. Shumë, është i ljumë, gjithë gjatë të në kuën, edhe kështë fizionë në minë, kom qefë mi amoj gjithë, me po me kuën shumë aktivë. Edhe së është shumë energjik të asiratë ka nevoj për aktivitete, për që ta dhe është e rekomandume nëse u keni kësi qenit, se dënë me marë, dhëtë me pas kohë me marë me të, me kushtu vëmendje, edhe mja përmbush kërkesat që i nevojitën se edhe këmërzitët, ma ne i qatë helja njës me boshejrë në vërshpe. Do thëtë ku në momentin kur blokohet në shpe, nuk del, nuk ka aktivitet, nuk është i ljumëtër, e shprejt se atë ndërshta agresivitetin apo dhe energjin e akumulume. Sakt, unë e kam edhe një mocë, e ka një herë e buhet kështu pak ma i dhënshëm, ka qef me lujtë, pak ma egrë me mocë kërë të mërzitët, e nuk hinë mrenas, ma në i rëmveç në barë. Qësh i kanë raportet me mocë? Shumë mira i kanë, po këjtutët pak mocës. Qësh i kanë mocëa? Po se mocëa i dominën këto pak, ajo i ka do vjetë pak ma shumë, edhe Po të nëzhenë rrëma dika. Kuj e konë? Sa e mirë me trajnimin e tim? Nuk ju me orë shumë me ta. Nuk e këmë trajnu shumë, veç jena lidhë shumë, edhe jena sinkronizu, tu kalu shumë ko me një tjetërin. Edhe u konë pësë bëllët për mu, sa dohet. Nuk kam qef, nuk kam pas kërë dëshirë me bo kë nëj akrobacion, nëse nëj... Nuk pedi kështu veç... A ma dorën dek, bëne, që shikanë sa komanda që i pranojnë gjithë, që më një e nëse i thu, me dek, shtriket ashtu... Po, e jo, në ashtu nuk i marrë me ta, se dhe... Së është që i kam shumë kohë, po jena lidhë shumë, sa dohet, është qa që më nga në balë... është dyshjusht si njeri, është si njeri vogël, është edhe kë... Sa i dashtun, a? Shumë është i dashtun, po halitët diçka, se për dënë këtu i keni kushtu shumë vëmendje, jo, për qëta. Sa veta e mi kritë këta profa dhe pas kamerave, i kemi kushtu vëmendje, sepse i lezet shumë shumë. Sakt, është shumë i lezet shumë, edhe është shumë i kujdes shumë, si do mos me tjertë. Edhe roce atyne është shumë më rëndësi me përmenë që nuk kanë kime, këta janë me flëksit njerit, edhe veç këta edhe bishonat, ato alergjiat që janë ndaj të fmi që i kanë, nëse anë këta nuk i kanë. Mujnë me bartë prej nëjë qenit tjetër nëse kanë kontakt, po kështu vetë nuk e kanë, kështu që... është maj sigurët. Po, për dikë është me alergji, lirështë mërët me marë pudlën, se e kanë gëzofin shumë të mirë. Hajde të edhe, hej, që i ka eme? Pst, pst. E ka pa vetën në televizor, përse ta. A, u knashtë ashtë, tu e pa vetën, a? Kuj, jeti maj mirë. Që një vjetë e ki, dhe një lidhje e til, duke të shumë... Shumë mirë, jëmë të kalu me të që një vjetë e kam edhe, shëqërëm ka qëllu këjshi Dardani i Qupa Grum, edhe i rëngatim për pastërtije, për lukën e tina, për kujdesit Qupa Grum. Ata janë si Selma për qëtë. Si Selma dhe Kaci. Në Kosovë, saktë. Sa është rëndësishme edhe kjo pjesë, edhe mu do bukore, mu do ki pastër. Është shumë rëndësishme, se ka nevoj për me përdur krahën, me përdur brushën, me të gjithë dhe ditë. Fjokë me të redha. Unë e neglizhaj pak atë pjesë, po
Fatmir se shte kom ofer, kom kështi Dardonin edhe Muhaxhin, falënderit i që maj shumë ata i përshëndes bile, e shfrit zaj rostin mi përshëndet edhe ata se... Edhe ata më kanë halit ka pak. Shumë, e pas kanë lasdru, në tonë anë të lasdru. Po, i kushton vëmendje, i kushton kujdes edhe po amjës jashme edhe mënyrës se si duket, njëkohësisht edhe peshës, sa është nësishme mos me kalu në mbi pesh për këtë rocë? Është shumë rëndësishme se janë energjetik edhe janë agjil, ju duhet me konë pak ma aktiv. Edhe për atë arsye është mirë me mojtë, mos mi jep shumë ushqim, mi jep me mos. Edhe atëherë edhe kë eshe ato si rutinë dyqysh, na veç e praktikojnë, anë i farë rutinë e këna adaptu, është e din kë që në mëngjes ka me hongër, e din që gjatë ditës ka me dalë dikur, edhe e din që në mëromje ka me hongër, edhe pak, shtu që është shumë i vedisum me mënyrën qyshe e kryojmë lifestyle-in, ose qyshe jetojmë jetën bashkë, se kalej shumë kohë me tënë, edhe shtu që kështu masa e tina është taman, më i me marrë me veti, gjithka. Po konë shumë praktik. Nuk i paraqet problem, po flasim pak për mënyrën e të ushqyerit. Me qka ushqyet, Tedi? Ushqyet me ushqim qenve dhe kokrat vogla i ka. Veç atoa. Po ham pak shpejt, ka një herë në fillim u dasht mi abli një far ene që i kryen pak edhe një farë aktivitetit tri, jasë gjatë pak atë kohën, so këtë ushqehet. Edhe i ka një mu që ajo pak se dyqy shumë me stres të hongër shpejt, të menu që i pja marë ushqimin, a që apedi, po ju ka hek ka dhe ka dalë, ta shveq. Edhe mosës nuk ja prejk ushqimin, që ata është shumë interesant që ajo ka dyqy si bufet, gjithërën ushqimi atë. Edhe pse si shmir, asë moca me posë, ish aktivitet edhe për moc, me lypë ushqime, me... Po, kjo nuk ja prej kur. Po, litër shtë ashtë. Po, ushqimin e triturve, e kanë qef? E kanë qef ka pak, po nuk e kena mësuna. Se keni mësuna? Jo, se prendë së kanë qef në shpet që shtë me në orë dhe me lype. Nuk kam qef asone me bo lakmitara. është mirë me kuptu edhe kë, për që ata nuk dohet. Banë ka njëherë me gëzu diqka të vogël. Po, jo, mje e pushqim të në kohën, apetin, jo, so e rëtë hajsh vetë. Është mirë me kuptu këtë që kur të hanë ti, hanë ti, kur të hanë kë, hanë vetë kë. Shumë mirë, pra a dinë me boat dalimin, aja ka njerë në mishët kë, halo jo? Qka ka njësë, që atje për lypë diqka. Është kuzhina, ande, është kuzhina orës pas ditës, edhe sigurisht ka ndi diqka, ande, për nuk e di pësa e vendi për i pëlqen ma te për. Po qenë, kurios ka njëna e erë diqka interesantë. Po, a diqka është interesantë është që janë disa vendë që i preferojnë edhe fëmitë kur vinë studia, me i bomi shu fëmitë atje, kanë qëtë me shku. Shumë t'i pare të fëmive ka dhe kjo, është shumë interesantë, edhe moshën që ashtu e ka, është pak i ri, edhe është shumë i ka dhe t'i pare edhe sjellje të fëmive i reflektën në maksimum. Hej, ju atje? Po edhe i ngushëm, për nganë, pa marë frasë që se si këtë kajnë. Zakonisht edhe jashtë në parë kur dalim ose diqka nuk largohet asë njëherë, ka qef me lujt me qenë tjerë shumë, është shumë, që me thonë, miqësorë. Edhe ka pak... është paraqitë ndonjë shenjë e agresivitetit e kë? Jo, me jashtë njëherë. Dhumë, vërsulje? Ska mundësimi ndodhe, është shumë i kujdeshëm. Edhe me fëmijë është shumë i kujdeshëm, me njëzë matë vjetër, matë më shumë. E kuptan që janë ma, që me thonë, ma... Jo aktiv. Sakt, po dhe shijet që janë, nuk janë aktiv që na, dhe kjo e kuptan, është shumë interesant. Më janë mirë që është qa që kujdes shumë. Gjanar... Hej. Nalu të edhe, pëse pa alitesh? Janim zonën, a? Nalu. Gjanar i ka bo diqka. Kush është? Hajde. Vesh loj ka qef me lujt. Sa i pëlqen loja kështo, a? Shumë i pëlqen loja, po bre, i ka dhe loj që i praktikojnë a shpeshna. Lat janë ato. Po, me top, mi a gjuj topin feq që i thojnë që ka në merë. Nuk ka qef me pru, po ka qef vesh me marë me gjitë, më su, më fillem, sigurisht të i kru dhëmë. Por u konë ma i rije, tash. I kam veta. Po. Po është mirë edhe jënë qenë shumë
shumë të shnush, kështu edhe kanë një gjatësi gjatë dikon mesatarisht 2-13 vjet jetojnë. 2-13 vjet. Po. Edhe nuk kanë shumë probleme kështu as shëndetësore, as që kanë shumë qenë aktiv, se qenë zakonisht që kanë janë për punë, edhe kë si racë është shumë i shnetshëm edhe shumë i mirë si për punë, si për të shtëpia, për jetë sociale, si për jetë familjare. Në tana format. Kur thamë për shëndetin, nuk ka ndonjë smundje që i paraqitet kësaj race. Po, të flasim pak për ato ushqime që ndoshta nuk bën të konsumojnë, sepse e shohim që shumë raca nuk bën të konsumojnë ëmbëlsira, për shkak se verbon, se diçka të tilla mundet më ndiku edhe te ditë racës së ti. Për çep, komuni që as çep nuk bën më hongër, po edhe për tjera cana nuk e ushqejnë në shumë mesane tjera, veç kështu nëjë... Ushqimin e vetë. Po, nëjë perime, për shumë, pak nëjë karot, nëjë diçka që i një mënë me tretje të ushqimit, me zbardhje të dhëmve, me edhe higjena dentale është shumë e rëndësishme për ta, është mirë. Edhe janë ma aktiv, kur t'i provojnë do të sisane nëjë ashtë, për shumë, më jaja, po se diçka kanë qefë shumë me kalukohen me to. Është aktivitet shumë i mirë edhe i mund, këta të preokupum, nuk mërziten. Po është për shembull edhe sot që është shi, nuk ka qef me dalë jashtë, apo den edhe ky është si njëri. Se don shiun? Po jo, sigurisht. Çka, çfarë, cilën pjesë i pengon? Nuk e di, sigurisht që është lagt, ka nuk i do kët pastat. Sigurisht nuk e kuptoj asun e sakt, po. Reagojnë në atë mënyrë. Tade, me të vërtetë kam marrë vëmendje edhe të kalimtarëve të tjerë që po i shohin ndej, sepse jo që gudzojmë ju afru qenëve që i kemi në studio, ndo njerë edhe unë duna mjë në distancë, po me të edhe një punina shumë rehat. Do të më një shumë rehat, se kë veç gojën e kocit të të bullit, se kështë është udëll. Hajde pak qështë. Hajde pak qështë. Pisnik, po du me ditë ma te për rrët asaj se soj po qenë vetëmija. Sa gudzon me luan vetë në shtëpe, pa ndo një antarë tjetër të familjes? Në fillim, kërë kohën ma i vogël, e kena një derë të vogël, është të shpia, moca e qenë e përdorin për me dalë jashtë, po kjo rritë qëta shumë nuk penzen më dera. Po në fillim nuk më rëzit, kësë rrike me moca dhe flejke ma shumë, kërë kohën klësh, ka flejt ma shumë, me qëta shë ma pak po flenë, po është ma aktiv, ditën nuk po ka qef me imrana, po ka qef me najtë në borë, kur nuk e marë me vetën, dhe me thonë rrinë në borë, që aty në për ka venat, me bari ka, pëm ka, nëjë zëgjë, diçka që i muat, rrëni preokupume dhe kjo është shumë kërjas të në kohën. Si maca u bëhë, se të nejtë për shumë e të, po getë që e ka marrë dhe t'i pare të soja, ta është si do mos gjahtare, ajo është maca është shumë gjahtare. Edhe kjo me pata shumë su me nejtë si ajo, mi rujtë zëgjët, e mi pritë, më nëhet, mi nëzonë, mi një ka pak. E është mirë që e mon vetën aktiv gjatë ditës në përobar, se qashtu nuk mërzitet. Edhe ajo është shumë rëndësishme, edhe nuk ka problem asë me lonë jashtë, nuk largohet edhe me qilu dera o borri qelë, nuk largohet rrënë që atë para shpisë, ose delë ka pak dhe që atë jashtë, po jo mu largu. E jam shumë me fatë që është kaq ingu shumë edhe kaq, hej, po ka pak shumë kurioz, po ajo është, edhe na njështë jemi kurioz, e jo kë klësh. Ja, o zemë, më pëlqen shumë për vetën. Shumë, e për është i mirë. Sepse ndoshta jem tutë këto javë të fundit me disa qenë që i këm pasë studia dhe këpëm duke shumë i butë. Si këm këqyre emisionet, nuk e di që farë qenë tjerë keni pasë, po sigurisht ju konkret të një farë bukurosha. A mirë më zvedhë. Alite? Aja Alite? Qëra e ka po vetën, a përsa? Qëra është? Kush është? Kush është? Nej, nej, tedi. Tedi. Qëra atje? Speshevis, pasët e këpë. Këtu kërë konë ma klësh kërë kanë do. Ma i vogël, a? Po, ma i vogël kërë konë. E në gjamë konë qefë që është në kërë me najtë shumë. Që ja flokë shpishkoj një. Përveç që me ty, Fes, me kënë tjetër të familje se ka në raport në kështu të afërt? Me nanën e ka pak ma shumë, po edhe me tjertë, po diqysh tjertë nuk mirën shumë me të që atë në vishë kalim, të e për shëndetin, edhe mësu diqysh vishë me mu ma shumë. Po më duke të shprejat një rasave që kur t'ja prejm flok, mas të ndryshot me pas një qenë tjetër, a? Po, dim një të shamëll e këm Leoni kanë rritë pak ma shumë, e ma nej kërja prej, kërja qëthën ata të qupa grumë, këndërraj qeni. Si dikuj tjetër? Po, sakt. Sa i mirë. Po,
Po shumë mirë birën shkimi janë shkurt edhe... Se dhe mos bishte, ta mos flok të qikave, ku të kapim kështu mbrapa. Ja, ku më krej, sot, heq, edhe rral shipa, edhe me pas krej. I përmendëm shumë veçori pozitive, po qka do një pjesë që nuk preferohet saj përket kësaj race? Po nëse nuk, veç nëse nuk ki kohë, mi akumi kushtu vëmendje, se janë shumë aktive dhe energetik ka nevoj për mi o përmbush kërkesat fizionomike, ka nevoj për aktivitet. Sidomos qitë kohë kur është ma i ri, se kur t'i bojnë 2-3 vjetë edhe këta pak qetësohen edhe bohen si njerëz të rritën, mani i këshyrin do aktivitetet tjera, lejnë pak ma shumë. Dhe bohen ma dëmbela, a? Po, po, fatë mirësështë nuk ka diçka tjetër që në janë kesë tjetër ose diçka tjetër që mu e me përmenë, është që di asë nuk më pas ka shku me një, që farë të këqia kanë. Kretë vishtë mira? Më pas për dikësh që të tash nuk kësha di që amë i thonë. Kontrollat e veterinari, ka atë shpeshta? Jo, nuk e këmë qukë e gjamëti, prej që këmë kastru, nuk e këmë qukë ma. Edhe, sigurisht në shtaj që ta shikallë të koha me qukë, pak në ishtë, po shkaj zakonisht, kërë shkaj mi bleu shqim të veterinari, edhe me marrë me veti. Edhe zakonisht, të më thonë aje shesh si një farë kontrole, sa do pak... Po sa në kohët kështu, kështu të qërë? Jo, jo që farë da në kohët. Që sa e lumë të një? Shë shumë i shnosh. Shumë i shnetë. Kje kohën të? Aja halitë, që të knoshë krejtë. Pësë ne këtë falendroj shumë që ke qenë në studi. Falenderit shumë, vë një falendroj për ftesën. Ishte knaci. Që thashtë ta. Dhe urojmë që takojmë edhe hirave të tjera së bashku me Tedin dhe me Fisin. Besoj që i kemi dhe mjaftu shumë informacione shikuzve ata se të janë tashmë para vendimit se qëfar mbrojtë ta kenë në shtëpinë e tyre për ata pra që dojnë një qenë. Pa shumë probleme me qime, pa shumë kërkesa, por thjesht veç me u knaqë me dalë në natyre dhe e mira e tyre është që e marin edhe pronarin e detyrojme pas aktivitetet fizike. Shumë, po, e gu drejtë në këmë pas nevoj, përve më ka qitë edhe ta shumë qetë ma shpesh. Kështu që e zgjerni një rast të tilë, falenderit dhe njerë fest. Falenderit edhe prej juve. Vinë, falenderit. Në vazhdim e presim kronin në studio.